zi një muzikë po na shoqëron, si duket. Urime, sot ke ditëlindjen gjithashtu. Regjia më bën me dije që e kemi Zuzin kështu ekskluzivisht edhe për ditëlindjen e tij. Në vëzdurata, me të thonë drejtën, sinqerisht kom pas sot një farë mbledhije do shokët mi të gjeneratës të rinis, të shkollës, kanë dash më mbledhë dhe jonë të kemë prit, por ka që 2-3 javë që une du me artë të ti në mision. Shqipja, organizatorja po besoj, Shqipe Konxha i lumt, sepse është shumë kështu e pandalshme dhe përqenja se tilë, dhe por për shkak të shpitalit, kjo ditëlindje po besoj që shijon shumë ma mirë tani që e gjysh. Të lutëm, absolutisht. Më kanë thonë, ndjenja gjysh të diçka tjetër, e kumë përjetu, por Amina është 9 vjeç, është ende vogël, por ajo dashnia dhe krita ato prej 3-4 muaj veç fillojnë, kur fillon me qesh, fillon me mësu fjalët e para, por jam shumë i lumtur dhe i falenderoj Zotit që ma ka mundësu me gëzu epitetin e gjyshit edhe grus tem Ardianës Gjyshës. Ta gëzoni edhe ta keni me shëndet Aminën. Bashkë me të gjithë tjere të uroj. Faleminderit. E po besoj që tani ke mbushur 57 vjeç. 7 vjeç, po 57 vjeç sot. 57 vjeç akoma në lullet rinis. Rënosh, po, kështu po menoj sot. Të lutem, edhe kështu duhet me nduar gjithmonë se në fund të ditës gjithë themi që mosha është vetëm numër. Tani, edhe gjithë se cili i vë për para qëllimet që i ka, edhe nuk është se interesohet fort për numrat. Fiks fare. Bile për me ta vërtetu këtë që ka pëthu, sot 57 vjetë më duket very young, mëse i ri, kuptimin që 65 kur që i bëjo maj malë se sot për shemë, nëse i bëjo, uroj. Por, kur kom qenë 24-5 vjeqarë, po e marrë ose 20 vjeqarë, nëse kom dëgju për diko që ka ndru jetë, i moshës 5-6-7 vjeqare, për mua i ka jetu sa dushë dhe është plak, por që të gjitha ta që arin këtë moshë, e uroj të arinë, të i kalojnë dhe të kenë shëndetin së pari dhe që thujnë mësë me mbet myftijaqë për asken, të të shojnë që është një moshë kogja interesante dhe bukur dhe ka shumë vullnet një jetë për punë, për dashni dhe i nipave, mbesave, fëmijët po se po gruja gjithmonë rend parë, pa, edhe familja motrën, unë kam vetëm një motër, sepse kemi qenë familje ngusht pak, unë motra dhe prinderit të qetë nuk i kemi më njetë, por e kam motrën cilën e du ma shumë se vetë.